1-1 ndërkohë rezultati i ndeshjes që luhet në këtë moment mes Gjeorgjisë dhe Çekisë në sajt të grupit F, por ne do të ndalemi edhe një herë tek çështja e kombëtares. Pse e them këtë? Pasi jo më kot prej nga Gjermania na lidhet në këtë moment drejt për drejt Erald Kodeli, producenti i zhvillimeve sportive në A2. Erald, të përshëndes. Ke shumë për të na thënë, por dua fillimisht të ndalemi pak tek skuadra jon, cila është gjendja e saj në këtë moment që flasim. A është angazhuar në stërvitje dhe çfarë mund themi për përbërësit e saj? Gjendja e skuadrës është shumë e mirë, Erjon. Është zhvilluar stërvitja e kësaj dite të shtunë. Seansa stërvitore nisi në orën 11, zgjati afërsisht 2 orë. Edhe Reimana, i cili kreu pjesërisht gjatë ditës së djeshme stërvitje të diferencuar, më tepër prej lodhjes fizike, sepse ka vrapuar shumë, jashtëzakonisht shumë, ka luftuar për ballë Kroacisë dhe ishte natyrshme që të ndjente pak lodhje, por edhe ai u bashkua grupit në seancën e plot stërvitore gjatë ditës së sotme. Trajneri Silvinho fatmirësisht i ka të gjithë futbolistët, të gjithë hyjet kuqezi kanë dispozicion për të ndeshje me Spanjën. Ky është një lajm shumë i rëndësishëm përpara se trajneri të vendos apo ta ndaj mendjen për atë se cili mund të jetë formacioni titullar që do të hedhë në fushën lojës të hënën këtu në Düsseldorf. A do jetë ai formacioni që presim, ajo që do bënte finalen e paraprake të këtij europiani me Spanjën? Ende ka shumë mister rreth formacionit, sepse përgjithsisht me trajnerin Silvinho është shumë e vështirë të zbërthejnë zgjedhje teknike. Megjithatë, ajo që mund të thuhet është një dilemë shumë e madhe për sa i takon fazës ofensive. Pas paraqitjes shumë të mirë me Italinë, ku i dha një impuls lojës mjaft pozitiv i aktivizuar nga Soli, gjithashtu me paraqitjen e shkëlqyer që bëri ndaj Kroacisë, Arber Hoxha ka bërë një presion të jashtëzakonshëm te stafi teknik për një fanell titullari. Mund të jetë ai që mund të luajë nga minuta e parë, por kjo do të përbënte shumë dilema sepse aktivizimi i Arber Hoxhës prej minutës së parë, të paktën bazuar në formacionin që pam në ndeshjen kundër Kroacisë, mund të shkaktonte disa lëvizje në formacionin kundër Kroacisë. Në qendër luajti Qazim Laçi, ndërkohë që Nedim Bajrami, i cili zakonisht është aktivizuar në rolin e regjis, pra pas shpinës së sulmuar në qendër të mesfushës, ishte spostuar në kraun e majt, ndërkohë që Yasir Hasani ishte në pozicionin e tij në kraun e djathtë. Aktivizimi i Arber Hoxhës mund të sjellë lëvizje, mund të ketë një zvendësim kok më kok me Yasir Hasanin, por në qoftë se Arber Hoxha do të luante nga e majta, që është edhe roli i tij natyral, atëherë njëri ndërmjet Qazim Laçit apo Nedim Bajramit do të rrezikonte që të qëndronte në stolin e rezervave. Gjithashtu është përfolur shumë edhe për parandeshjes me Kroacinë për një rokad të mundshme në kraun e djathtë të mbrojtjes. Nuk ndodhi, ju besua sërish fanella e titullarit Elseid Hysaj, por duket se fati i keq në paraqitje nuk e ka ndihmuar shumë yllin Shkodran.